Linja e transmitimit energjisë elektrike 400 kV Shqipëri-Kosovë nuk po vihet në punë pasi Serbia nuk e njeh si të pavarur kompaninë shpërndarjes së energjisë në Kosovë. Konfindustria përmes një njoftimi thekson se bllokimi nga Serbia i shfrytëzimit të kësaj linje po sjell dëme jo vetëm për tregun e energjisë në Shqipëri e Kosovë, por edhe në rajon dhe Bashkimin Evropian. Shqetësimi është ngritur pak kohë më parë dhe nga institucionet shqiptare në Komisionin Evropian. Ndërsa Konfindustria vëren se do të kërkojë një plan veprimi nga përfaqësuesit të Shqipërisë dhe Kosovës për të tejkaluar këto pengesa. Nëse çështja nuk zgjidhet me ndërhyrje diplomatike, drejtuesit e Konfindustrisë propozojnë ndërhyrjen e institucioneve ndërkombëtare dhe masa reciproke deri në sanksionet tregtare të Shqipërisë dhe Kosovës ndaj Serbisë. Importet e prodhimeve serbe në Shqipëri dhe Kosovë arrin mbi 1 miliard euro në vit. Linja e interkonjeksionit energjisë elektrike 400 kV Shqipëri-Kosovë ka kushtuar rreth 70 milion euro. Kryesisht kredi e bankës gjermane KFV dhe është tërësisht në gjendje pune. Vonesa e vonjës në punë ka pasoja të rënda ekonomike për Shqipërinë dhe Kosovën. Interesi sipërmarrjeve bëhet më i dukshëm për këtë linjë, nisur nga fakti se bizneset më të mëdha duhet të furnizohen nga një treg i liberalizuar dhe jo nga energjia e prodhuar nga korporata elektroenergjetike shqiptare, e cila do të ketë prioritet konsumatorët familjarë.